i tykoj në narrasojnë makinat e zeza. Tu në pijac mund t'jen një 10 makinat zeza, që nuk pagujnë asë i farë dytërimin e shtetit. Kurse ne i pagujmë gjitha dytërimin e shtetit. Ne e në rrëth 23 taksia këtu në Shkodër, edhe nuk janë ma te përse 15 vene parkimit, të cile ka mundësi me hap bashkia në gjithë qytetin. Pandemija normalisht ka një kur shumë. Në rrimë dhe në 8 saati këtu. Deri në 8 saati rrinë makinat e zezat. Ne e kena si të liqë me 2 vetë me marrë makinat dhe nuk marrim atje për si 2 makinë. Makinat e zeza e mushin 4. Pa mi pyth gjithë ka 2-3 herë ka lëviz. Dhe me thanë maksimumi 10.000 lek është gjiroja. Nga 10.000 lek që me e fitu 10.000 lek dhe më duket pa. Foaj i komplet i qarkullimit. Tu ashtë informaliteti 10 metrë lërgë. Qyshte Edi Roma, Ministri Transporte, unë nuk e di ku i thot informalitet ai. Më duket ne si pagujmë jena gabim. Pandemija në kosh katru, a i mërë 5-6 vete në makinë, i rrasë aty polici, i thonë është koma që e koki. Qa këmë me i bënë, thotë, dhe kush dhe t'i bënë, dhe shkoj e trohe me ata informalitetin atje. Vjenë shu që me veti kati, mund t'i thamë ullën të okti se t'a po vjenë të marë mas një 2 orëve. Me ka 10 orë s'lozim për i 3.000 lekë, shkene ku me marë. Ma në fund mra më erdhen 2 groj tu, doshin me shku në Tiranë. Bani kesh, por, ja më thotë, sa mund dolim atje më tonë, ku mori atë lejate, kush jam një pat lejate, aty në masur stitë. Dalin policia në rrugë, ma ne mas 2-3 rrës, nuk del kush ma, si në rrasen kuj ma. Ne në 20 makina si na me licencë, këta janë 200 po polician. Punën polici, punën ashtimtari, pensionisti, në punë zes. Ne jena kret, këtë pas një loj dhe, vetëm se dalin paguim shtetin, paguim të detërime dhe asë gjërë mundi. Kam pas para 3-4 rrës një rrugë, në 3 në asme, po për rinës, ja se po më cënë vlej se e kam policë. Ata fuzin ka 7-8 mund.